Shikues e ABC News, ju përshëndes, unë Fabiola Hoxha, ky është News Hour, nisim njëherë me lajmet, përpjekjet e Berishës për të paralelizuar vjedhjen e tij në kompleksin Partizani me pronat e trashëguara nga familja Ramës në Vuno. Kryeministri i quan një propagandë boshe nga non grata. Duke hedhur poshtë akuzat e Partisë Demokratike për përvetësim të jashtëligjshëm të këtyre pronave, Rama thotë se do të ngrej padinë ndaj atyre që i quan sklever poshtë balkonit. Kryeministri Edi Rama ka reaguar këtë të premte për një akuzë të Partisë Demokratike për përvetësim të mijëra metrave tokë në fshatin Vuno të Himarës. Selia Blu këtë ditë ka akuzuar kreun e qeverisë se ai dhe familjarët e tij kanë përfituar 224.000 metra katror në Vuno si pjesë të trashëgimisë nga Fisi Koleka. Akuza qëndron në faktin se kjo sipërfaqe sipas PD-s është marrë përmes ligjeve dhe vendimeve të posaçme duke hequr një paralele me rastin Partizani për të cilën Berisha është në arrest shtëpie prej 30 dhjetorit, ndërsa SPAK vijon hetimet për dosjen. Por Rama në përgjigje thotë se nuk ka asnjë paralele mes dy rasteve. Aq sa çështën e veriçme si gjithnjë kur hidhet balë mbi familjen time për të luftuar në fakt me mua, aq është këtë herë edhe mirë se ardhur për të bërë dallimin sinata me ditën mes agresorëve të familjes time dhe meje, si kundështari pa përkullshëm i tyre. Këtë të premte Rama ka zhvilluar një takim me ish prefektin e Vlorës, kandidatin e së dielës së PS-s për Bashkinë Himar Vangjel Tavo, që e ka informuar se ende letrat e pronësisë nuk janë ndarë për familjet përfituese, që kanë rezultuar nga një proces i gjatë rivlerësimit të pronësisë në këtë zonë. Sot e gjithë ditën, dyzinë e trashëgimtarëve të pronave të stërgjyshit ton në Vuno të Himarës, njësoj si plot trashëgimtar të tjerë të kësaj zone, ku sa po isha së bashku me kryebashkiakun ton të së dielës së arshme Vangjel Tavon, nuk i ka marrë ende certifikatën e pronësisë, sepse unë ndryshe nga kundështarët e mi pa dinë e pa iman, nuk jam i asaj kategorie përfaqësuesish të popullit që tjetër thonë për njerëzit e tjetër bëjnë vetë. Kreu i qeverisë paralajmëroi padinë e gjykatë mbi çështjen. Të gjitha faktet që ekspozojnë këtë përpjekje, si një lëtyrë të nxjerrë nga kanalet e ujrave të zeza mediatike në Tiranë, në Athinë, e tashmë të propaganduara nga skleverit e balkonit non grata, do të jenë pjesë e padisë së radhës në gjyqë për këta të paudhë. Mbi rastin e 224.000 metrave katror, kanë shkruar edhe media greke. Kryeministri Edi Rama ka folur me shifra për rritjen e turizmit në Shqipëri, teorive me plazhet bosh. Kreu i qeverisë u përgjigjet se vetëm përmes aeroportit të Rinasit kanë bërritur 1.2 milion turist, me një rekord gjatë korrikut me 44.000 pasagjerë në ditë. Aeroporti i Tiranës ka lënë pas atë të Beogradit, thotë Rama. Teoritë dashakeqe se shqiptarët e Kosovës kanë braktisur Shqipërinë, kryeministri rrëzon sërish me shifra duke treguar se vetëm në korrik kanë hyrë në Morin 3.000 automjete më shumë se vitin e kaluar. Nga Dërmiu, ku ka nisur pushimet e kësaj vere, kryeministri Edi Rama herët në mëngjes nda u shifrat e turistëve që kanë hyrë në vendin tonë për detin dhe jo vetëm. Numrat i përkasin të dhënave të hyrjeve në Shqipëri vetëm nga aeroporti Nën Tereza dhe pika kufitare të Morinës. Nga aeroporti kanë hyrë thuajse 1.200.000 pasagjerë. E dini sa më shumë sa vjetë? Mbi 350.000 më shumë. Madje këtë korrik është thyer edhe një rekord tjetër, ai i hyrjeve në një ditë të vetme, 44.000. Aeroporti ka arritur të operojë deri në 252 fluturime në ciklin 24 orëve, një volum maramëndës dhe i paimagjinueshëm deri pak vitin e parë. Sipas asaj që thot Rama, Shqipëria është kthyer në vendin e parë të hyrjeve në rajon duke spostuar dhe aeroportin e Beogradit, që historikisht ka dominuar në Ballkan sa i përket flukseve hyrëse. Rama është ndalur dhe tek pikpyetjet janë ngritur shpesh sa i përket shqiptarëve të Kosovës. Të dhënat nga pika kufitare e Morinës tregojnë se këtë vit kanë hyrë 175.000 automjete më shumë se sa vjet, ndërsa në korrik 3.000 më shumë se korrikun e shkuar. Edhe ajo teoria keqdashse për hapur këtë sezon me ca teori tjera për shqiptarët e Kosovës që pas kanë braktisur Shqipërinë është një zero me gjufka. Është habitshme se sa të pamundur e ka një pjesë e jona të gëzohet suksesit Shqipërisë. Po kjo dihet. Megjithatë është shqyr që është një pjesë që zvoglohet krahasimisht me Shqipërinë që rritet dhe forcohet, madje jo vetëm kaq, po
për disa është për të në shqyrë që i kemi. Tamam si ato hudrat në dyret e shpive që e mbrojnë vëndin nga syri keqë. Në fund, kreu i qeverisë thotë se po mbahet shënim çdo e dhënë gjatë këtij sezoni turistik për të korrigjuar çdo gabim për verën e ardhshme, jo vetëm në shifra, por dhe për të rritur cilësinë e të bërit turizëm në Shqipërinë bregdetare. Rritja kanë pësuar edhe turistët që kanë hyrë në Shqipëri përmes portit të Durrësit, mbi 85.000 persona e hyrën nga kjo pikë doganore vetëm gjatë muajit korrik, apo 6% më shumë se vjet, kryesojnë udhëtarët e ardhur nga Italia. Fluks udhëtarësh kanë hyrë në Shqipëri dhe nga porti Durrësit. Gjatë muajit korrik, nga kjo pikë kufitare kanë hyrë e kanë dalë në vendin tonë më shumë se 85.000 persona, rreth 6% më shumë se njëta periudhe vitit të shkuar. Po kaq ishte rritja e udhëtarëve nga porti Durrësit edhe për 6 muajt e parë të vitit. Nga janari në qershor, në këtë pikë kufitare hynë dhe dolën 230.000 pasagerë. Kryesisht kanë ardhur nga Italia, Spanja, Franca e Gjermania. Mbi 99.000 automjete, kamione, trailer, ose 4% më tepër se 6 muajt e parë të vitit të shkuar, u transportuan nga ky terminal. Tragedet nga Durrësi në Bari dhe Ancona prej 15 ditësh kanë nisur lundrimet e dy fishta, që do të zgjasin deri në shtator. Sipas agjencive të lundrimit dhe turizmit, gushti pritet të ketë një fluks më të lartë udhëtarësh në raport me vitin e shkuar. Për të pritur e përcjell pasagerët në portin e Durrësit, janë hapur 24 sportela. Pas incidentit diplomatik të presidentes Vjosa Osmani në aeroportin Maqedonas një ditë më parë, kanë përplasur Prishtinën dhe shkupin zyrtar. Marrja e telefonit dhe çantës së presidentes është cilësuar si provokim nga pala maqedonase për delegacionin e Kosovës. Justifikohet aeroporti i Shkupit, ndërsa autoritetet maqedonase thonë se po hetojnë për rastin. Por Alianca për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut e Zia Dinzelës e ka cilësuar incidentin një sulm skandaloz ndaj shtetit të Kosovës. Incidenti rënë aeroportin e Shkupit, ku presidentes Vjosa Osmani është tentuar të merre telefonin celular nga punonjësit e sigurimit, ka shkaktuar reagime të ashpra. Këshilltari për media i presidentes në Prishtinë, Bekim Kupina, në një deklaratë për media të vendas e njoftoi se me veprimet e raportuara, pala maqedonase ka tentuar të provokojë delegacionin e Kosovës. Në kundërshtim me praktikat ndërkombëtare dhe Konventën e Vjenës për marrëdhënie diplomatike, sigurimi aeroportit të Shkupit ka tentuar të marrë telefonin personal të presidentes. Presidentja nuk ka lejuar një gjë të tillë, sepse do të ishte shkelje e rëndë. Aeroporti i Shkupit nëpërmjet një deklarate ka pretenduar se punonjësit kanë vepruar sipas rregulloreve ndërkombëtare, ku thuhet se kanë detyrim ligjor që të kryejnë kontrolle sigurie ndaj të gjithë pasagerëve. Megjithatë, në deklaratën zyrtare po ashtu thuhet se punonjësit e sigurisë nuk kanë tentuar t'ia marrin celularin. Ne i hedhim poshtë kategorikisht akuzat se punonjësi ynë nga Departamenti i Sigurisë ka tentuar të marrë telefonin. Telefoni është kërkuar për t'ju nënshtruar kontrollit të detyrueshëm të sigurisë përmes aparatit përkatës, thuhet në deklaratë. Kryetari i Kuvendit Afrim Gashi thotë se ka biseduar me presidentin e Kosovës. Ai shpjegoi se punonjësit e sigurisë së tij kishin shkuar në aeroport për të parandaluar një skandal të mundshëm diplomatik, dhe jo për të tensionuar situatën. Nga Zia Dinzela e ka cilësuar një sulm skandaloz ndaj shtetit të Kosovës. Sulm skandaloz ndaj Kosovës të mbahet përgjegjësi dhe të kërkoj falje i qeveria. Alianca për Shqiptarët donon ashpër provokimin e rënd ndaj Republikës së Kosovës përmes sjellje skandaloze të zyrtarëve të aeroportit të Shkupit ndaj presidentes së Republikës Vjosa Osmani, thuhet në reagim. Ministria e Punëve të Brendshme në Maqedoninë e Veriut njofton se po zbardh ngjarjen. Ambasadorët e vendeve të Kuintit i kanë bërë të qartë kryeministrit të Kosovës Albin Kurti se nuk do ta mbështesin ndryshimin e statusit të urës së ibrit. Në emër të vendeve të Kuintit, ambasadori amerikan Hovenier ka deklaruar se mbajnë të njëjtin qëndrim me NATO-n lidhur me hapjen e urës së ibrit. Kurti injoron thirrjen e ndërkombëtarëve duke deklaruar se ura do të hapet. Kuinti dhe NATO i kritikojnë sërish vendimet e një anshme Albin Kurtit. Çështja e hapjes së urës së ibrit e mbyllur para shumë viteve detyroi ambasadorët e vendeve të Kuintit
Ti trokasin derën e zyrës Kurtit. Pesë ambasadat e Perëndimit, SBA, Britania e Madhe, Francë, Gjermani dhe Italia në një linjë mendimi. Statusi aktual i urës së Ibrit nuk duhet të ndryshohet. Përfaqësuesit e Francës, Gjermanisë, Italisë, Britanisë së Madhe, Shteteve të Bashkuara, së bashku me ambasadorin e Bashkimit Evropian në Kosovë, u takuan sot me kryeministrin Kurti për ta njohur se qeveritë tona në konsultim me NATO nuk mund ta mbështesin asnjë ndryshim në statusin e tanishëm të urës së Mitrovicës në këtë kohë. Mirë po Kurti duket se ignoron thirrjet e ndërkombëtarëve, duke thënë se ura do të hapet. Ajo është në shërbim të gjithëve dhe nuk është kundër askujt. Liria e lëvizjes dhe sundimi i ligjit nuk e rrezikojnë paqen dhe sigurinë, përkundrazi thuhet në komunikatën e qeverisë së Kosovës të lëshuar pas takimit. Ura aktualisht është e hapur vetëm për këmbësor. Në urën mbi Ibër patrullojnë ushtarë italianë të KFOR-it, ndërsa afër janë edhe pjesëtarët e policisë së Kosovës. Bashkimi Evropian ndërkohë ka thënë se çështja e hapjes së urës së Ibrit duhet të jetë temë dialogut me Serbinë. Kjo është kundërshtuar nga presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, e cila deklaroi të njëjtën se një gjë e tillë do të ishte shkelje e rëndë e sovranitetit, integritetit territorial dhe e kushtetueshmërisë së vendit. Mbërrin nga Belgjika i ekstraduari Leonard Duka i shpallur në kërkim për vrasjen e Santiago Malkos në vitin 2019 dhe atentate të ndërsjellta ndaj Ervis Martinajt, kreu i klanit Duka ka mbërritur në aeroportin e Rinasit i shoqëruar nga forcat e RNA. Leonard Duka, një prej personave më të kërkuar të drejtësisë shqiptare, është ekstraduar të premten nga Belgjika për në Shqipëri. Pas kërkesës autoriteteve shqiptare disa ditë më parë, Belgjika pranoi që Leonard Duka të dorëzohet tek autoritetet e vendit tonë për shkak se prokuroria e posaçme e ka shpallur në kërkim për vrasjen e Santiago Malkos, si dhe për operacionin Revanshi, ku në total u lëshuan 50 urdhër arresti, ndërsa u goditën 7 grupe kriminale. Leonard Duka u arrestua në Belgjikë në shkurt të vitit 2023, ndërsa mësohet se në aeroportin e Rinasit ka mbërritur nën masa të forta sigurie, i shoqëruar nga reparti RNEA. Leonardi njihet si kreu i klanit Duka, të cilët kanë qenë të skeduar si grupi strukturuar në fushën e trafikimit të drogës nga Shqipëria në Gjermani. Ndërkohë, sipas dosjes hetimore të SPAK, klani Duka njihet edhe si armiqtë e betuar të Ervis Martinajt, që rezulton i zhdukur që prej gushtit të vitit 2022. Kreu i klanit Duka, Leonardi dhe Ervis Martinaj më parë kishin qenë miq dhe ortak në biznesin e lojrave të fatit. Përplasja për biznesin e bigjozit, nga ku qarkullonin shumë ato më dha parash, i ktheu në dy armiq me përplasje të ashpra dhe përpjekje për të eliminuar njëri tjetrin fizikisht. Martinaj akuzon vëllezrit Ervis dhe Leonard Duka për vrasjen e Santiago Malkos, pasi ky i fundit rrëmbeu dhe goditi babain e tyre. Përgjimet në dosjen e prokurorisë së posaçme zbuluan se Leonard Duka, pasi dështoi disa herë të eliminonte Ervis Martinajt, dyshohet se porositi vrasjen e Santiago Malkos, krau të djathtë të Ervis Martinajt. Për këtë vrasje Martina ishte vendosur të hakmerrej dhe kërkonte me çdo kusht eliminimin e Leonard Dukës dhe rrethit të tij të ngushtë. Gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për 3 personat e arrestuar për trafik armësh drejt Britanisë së Madhe. Togat e Zeza morën vendimin për të lënë në burg deri në përfundim të hetimeve. Abdulla Hoxhan, Bojken Tur, Tulli dhe Rifat Avdiajn gjatë zhvillimit të seancës ata nuk kanë dhënë shpjegime dhe nuk kanë pranuar të flasin për 25 armët që gjeti policia gjatë aksionit për arrestimin e tyre. Tre të arrestuarit dyshohet për trafik armësh në drejtim të Britanisë së Madhe për të njëjtën çështje. 3 persona të tjerë janë në kërkim, të cilët sipas pak fshihen në Angli. I shpallur në kërkim ndërkombëtar nga Interpol Tirana, kapet në Gjermani pas 2 vitesh një 62 vjeçar nga Kosova. Fadili Bishi ishte në kërkim pasi gjykata e Durrësit i ka caktuar masën arrest në burg. Fadili Bishi dyshohet se ka kanosur një grua duke i kërkuar 5000 euro për të mos i publikuar videot e saj intime. Po ashtu 62 vjeçari dyshohet se ka ngacmuar seksualisht mbesën e kësaj gruaje. Ai u lokalizua dhe më pas u arrestua në Gjermani pas shkëmbimeve të informacionit të siguruar nga policia shqiptare me homologut gjerman, ndërsa po përgatiten procedurat për ekstradimin e tij në Shqipëri. 62 vjeçari nga Kosova akuzohet për vepra penale kanosja, shtrëngime anë të kanosjes ose dhunës për dhënje pasurie dhe ngacmim seksual. Ishte e gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Më tepër ju ftoj të klikoni në webin tonë abcnews.al. Të tjera zhvillime e gjeni të zbardhura vetëm me një klik në radio në ndiqni në frekuencat 105 FM. Në orën 16:00 vjen kolegja Linda Karadaku, qëndroni me ABC.